Ndryshimi i jashtëpërfshirshëm i temperaturës së ajrit, lagështira si dhe ndotja e ambientit janë shkaktarët kryesor të shfaqjes së virozave stinore. Virozat më të shpeshta në këtë periudhë kanë si shkak kryesor ndryshimin dhe luhatjet e temperaturave, të cilat ndodhin për një periudhë kohe të shkurtër. Fëmijët e vegjël kalojnë më shumë laringitin nga ftoja e kohës, si dhe nga lagështira e madhe e ajrit në këtë periudhë. Mjeku pediatër Ndue Marku i jep këshillat e tij për parandalimin e këtyre virozave. Ndryshimi i stinëve zakonisht jep edhe fenomenet gastrointestinale, që shpeshherë paraqiten me enterovirozat thjeshta, që me një rehidratim të lehtë gojor nga goja shkojnë në shtëpi dhe stabilizohen lehtë, por ndonjëherë, sidomos tek ata fëmijë që nënët nuk i ushqejnë me gjinë dhe forcat imune të organizmit janë disi të rënë, shfaqen edhe gastroenteritet nga forma akute që ndonjëherë dhe hospitalizohen dhe mund të qëndrojnë edhe 4-5 ditë në spitale, një temperaturë të lartë, me probleme që kërkojnë probleme të një terapie më speciale se sa në shtëpi. Cilat janë masat që duhet marrin prindërit në këtë periudhë? Tashti, masa që duhet marrin prindërit në këtë periudhë duhet jetë që nga vjeshja, si duhet vjeshmia, një, që nga ushqirja, si duhet ushqirë fëmija, që nga dalja dhe kontaktet me ambientin, dalja dhe kontaktet me njerëzit i smur ose me njerëzit të cilët, me fëmijët të cilët janë në komunitete, si që janë qerdhët, ose problemet e koshteve që një fëmijë i smur mund të bëhet vatër ose burim transmetimi të fëmijëve të tjerë. Si pas mjekut Ndue Marku, mosha më e prekur nga virozat që vinë si pasojë ndryshimit të stinës, është 0 deri në 3 vjeç, pasi imuniteti i këtyre fëmijëve është më i dobët.